Mirë erdhët në dasmën tonë. Dasma shkodrane këtë herë u bë në pazarin e Tiranës. Të pranishmit ishin të shumë, disa nga Shkodra e të tjera dhurues të këngës shkodrane. 320 këngë këndoheshin dikur në dasmat shkodrane, thon përfaqësues të qendrës kulturore Arkestra, e kjo e bënte të veçantë atë. Gjatë një jave u këndonin diku të 320 këngë, kështu që nuk i binte radha të këndoheshin 2 herë e njëjta këngë. Imagjinoj se çfarë pasurie të jashtëzakonshme ka pas në atë kohë edhe Shkodra. Edhe interpretimi i tyre kishte një radhë. Në këngët e njohjes, pastaj në këngët e fejesës, pastaj në ceremoninë e darsmës, pastaj kur vjen nusja, pastaj kemi humoristike. Megjithse me temperatura të ulta vjeshte, pjesëmarrësit e dasmës shijuan çdo moment të këngëve, valleve dhe humorit.